Pas spotëve publicitare dhe pas një super performance, shumë emocionuese me motive shqiptare drithëruese, do thoja unë nga grupi Ear Dance dhe koreografët Ardit Luzi, Luzi dhe Rushdi Veshi, të cilët i përshëndesim, që përgatitin të numër special sonte për Expulse, për t'ju dhënë pak emocionet të vërteta shqiptare, do të ndryshojmë komplet fash, komplet kapitull dhe komplet atmosferë. Ndryshe si që nisëm programin me kujtimet e Petri Bozos dhe kaluam të muzika populore shqiptare tradicionale dhe shumë drithëruese, tani do të shkojmë tek përputhja e famshme, tek emisionin Përputhen, me konkurentët që hynë e dalin nga i program, me konkurentët që pastaj revoltohen, se gjërat aty janë me skenar e të tjera dhe tjera dhe tjera, por ne se gjithmoni kapim në konvështrimin Expulsia, në kështu që zonja dhe zotrinj vjen në Expuls Gjevana ose Ana. Roma. Roma. Mirë se vjen program. Mirë se vjen program. Si të kam, si ke qenë, si ka shkuar gjithë kjo post periuda, ti ke e ndarë me ndjekësit të tu detaje, do më thënë për largimin, po më Gjevana, pse tani na thuaj të drejtën, po të drejtën fare, pyetje që unë ja bëj gjithë personazheve që kanë dalë në program, pse u futën në Përputhen? Po të vërtetën ama. Të vërtetën. Të vërtetën fare. Si çdo emision, si çdo person që është futur ose ka dalë aty, patjetër që ka hyrë për një qëllim caktuar, patjetër edhe për përfitime që mund të marr nga ai, është te kota më hosh, se gjithë secili aty nuk e mohon dot që ka hyrë për një përfitim caktuar, por edhe më shumë se eksperiencë, për të parë se çfarë mund të bësh, për të pa vetën në botën e televizionit, nuk përfundoj as mirë. Do flasim pak më pas. Por kjo ishte pak a shumë. Diçka e re, një gjë që mund të ndihmonte mua, më jepte një shtys më shumë. Okej. Do na tregosh disa detaje për veten, se ndoshta aty s'ke pasur kohë në program për shkak të dateve apo debateve që bëheshin. Kush është Ana për te Përputhen, domethënë çfarë merret, çfarë do të bësh ti në jetë, sepse kjo është intervista jote e parë pas daljes në një program, kështu që na fol pak më shumë për post Përputhen. Nga sa më kanë njohur, më shumë kam dalë si personazh negativ, por që Ana në jetën e përditshme thjesht ka një jetë shumë jo monotone, por një jetë normale. Shkoj në shkollë, kam ato gjërat e mia. Për çfarë vazhdon? Për biznes. Në këtë moment nuk jam në punë. Nga që ndodhi kjo e Përputhen, edhe kam nejtë më shumë duke u qetësuar pas asaj që ndodhi, se ishte e rëndë për ty? E përjetova me pak stres. Se? Nga që dalja ishte çik dramatike. Nuk duhet të ishte as dramatike. Sa çfarë ndodhi domun për shikuesit që nuk e kanë parë dhe nuk e kanë një ide. U dha një takim që u konsiderua komplet ana ime, domethënë kjo është ana e vërtet. Dhe dola unë si personazh negativ, por që kishte edhe shumë gjëra akoma më të thella. Ty të çesurua në takimin? Ta. Përveç asaj pjese, takimi im ishte i sfërcuar. Në një farë mënyre. Që do të thotë? Që unë... Ta imponuan? Përveç... Ta kërkuan? Jo, shumë imponim. Do me thënë, një sqarim, duhe një sqarim aty. Unë qova për bërë një sqarim, por që përfundoj një situatë komplet ndryshe. Në një moment, unë djeva pak e të rathuar, se unë bënë sa gjëra që nuk kishte nevojë të bësh. Dgjoj, mos na fol me kodën, na fol hapur fare, po, se po, po. Preferojmë të flasim të program. Nuk kemi pse kemi frikë askund apo? Jo, patjetër që jo. Thjesht në ato momente të takimit unë isha edhe pak acaruar vet, siç e ka thënë dhe djali me cilin kam qenë takim. Por pastaj kur fillon ti dhe merr vendime që do të bësh ti këtë, nuk e bëj dot. Edhe normal që gjenjëri do revoltohej, se në fund-fund po përdori imazhin tim për të nxjerrë mua si personazh negativ këtu. Nuk krahash dakord dot, edhe ka qenë arsyeja që kam munguar paktën, nuk e di, paktën 8 ose 9 puntata në program, dhe pastaj vendosja shetikja. Aha, se nuk e kishe vendosur akoma largimin. Jo, unë prisja që të më largonin. Thjesht prisja që të më largonin vetë. Po e bëje me qëllim ti këtë mos vajte në program, që të më largonin. Isha dhe stresuar shumë. Nga që, kur kam hyrë në program, u bë një pjesë që, nuk e di nëse keni ngjuar, puthja me njëra nga gocat aty. Edhe u e kemi më duket një foto të shkëputur nga ai moment, do të thënë për puthjen e buzë, u bë shumë virale me Mikelën, mos gaboj. Po, me Mikelën. U etiketua, do të thënë, si kur Ana nuk donte, s'kishte ardhur në këtë emision për çunat,
Për mua, por ka ardhur për gocat. Pra akuzuan si lesbike? Po, që nuk ishte as pak e vërtet. Që ishte as pak e vërtet. Po ti pse e bëre tani, më thuaj drejtën puthjen me Mikelën? Puthja në skenë, nëse duket mjaft qartë në monitor, ajo është bërë nga Mikela. Ne puthja që ka ndodhur jashtë, ka qenë një puthje për loj, nga që kemi pas diçka që po bënim një loj ne, sa ishim më pushim, po rrinim aty, dhe than çunat, këto puthje nga çunat, dhe unë thash nuk duhet puthesni nga çunat, më mirë puthni nga gocat. Dhe putha Mikelën. Okej. U kesh interpretua, u bëhe madhe, pastaj nga agravimi situatës që ndodhi në takim dhe unë fola disa fjalë që s'duhej të flisja, e akuzova djalin me cilin isha në takim si gay. Si gay. Po, kam parë të lajm, kush ishte kë? Endri. Endri, unë se një fare këtë Endri. Në Endri të përshëndesin, vla, po nuk... I kërkoj edhe fali Endrit. Jo, fali, fali kështu, se s'kam bërë një gabim, po i kërkoj fali që për e përmëndi. S'kam dhe, po? Por, u etiketua shumë kej, sepse unë nuk i thash i gej në formë ofenduese. Por me që e bërë jashtë bajat pjesën, jam i bukur, nuk bëj për ju. Okej, thash nëse nuk bëm për ne, qa do bësh? Ti e gej. Nëse nuk do që të rishme ne, sepse e theksoj gjatë gjithë kohës që unë jam më i bukur se gjitha gocat aty, më inteligent, asnjë s'meriton, pse rria aty atëherë, edhe ndodhi ajo, por u morë shumë keq, sepse pjesa e takimit priti që të mos jepi, edhe unë e mendova njëherë si opcion që të mos jepi takimit dhe të shkoj prapë në emision, por që pastaj thash më mirë po e lëm e kaq. Dhe këtu sa erdhëm, ti i the stafet që nuk do shkosh më në emision, këtë ndorheqen, reagove edhe në Instagram, ke thënë aty që nuk e shet fytyrën për pak lajme. Po ti edicionin e parë të përputhën besoj ke parë, edicionin e dytë të përputhën besoj ke parë, që buja që është bërë me skenarët në atë emision për Tea, Anandi dhe tjerë e ke parë. Tani kur e dije që gjëra funksionojnë me skenar, pse shkove Ana? Shiko. Se nuk besoj tani që ti shkove aty dhe prisje të gjejë dashurinë, vërtet. Shiko, është të t'japësh një mundësi. Zero shpresa kanë njerëzit mendoj aty. Duam gjithë followersa. Po, ajo është e vërtet. Që të marrësh një impact se si ka qenë të puthen. Po, më pëlqen bota e televizionit. Edhe më ka pëlqyer gjithmonë. Edhe mund ta shohësh diçka si një rrugë. Ti jep diçka, por edhe merr diçka në këmbim. Nuk është mohabeti vetëm të ndjekësa, se ke gjithë ata VIP-a shqiptarë që kanë ndjekësa por si njeh njëri. Është më beti thjesht bësh diçka që ti jesh i pëlqyeshëm për publikun. Edhe jo duke e bërë këtë me skenare. Duke parë sezonin e parë që u bën një skenar, u bën një tjetër, ndodhi kështu, u zbuluan gjëra të tjera, ndonjëherë skenarin pranon ta bëj konkurrenti, sepse asgjë nuk është me zër. S'të detyron njëri në funditës. Po, nuk të detyron njëri me zër. Nëse një person i duket e lëvërdishme që të luajë sipas të filan loje. Po, funksionon skenarët aty, domethënë ju anis Olca me skript në WhatsApp, jo, bënim mbledhje para si. Këtë pjesën ne që un kam hyrë dhe kam dalë dhe s'kemi pas asnjë lloj mbledhje. Kur nuk është se na ka imponuar në një gjë, por ndonjëherë kur është diçka që atyre u duket interesante. Por të marrë vëmendje. Po, nëse e shohin një vajzë në ideal që kanë një gjë me disë njëri tjetër dhe mund të bëhet diçka, po, përpiqen ta shtyjnë që të ndodhë. Por që nuk, edhe pse unë nuk jam ndarë mirë me produksionin edhe kështu, unë nuk kam folë personalisht me asnjë nga ata, sepse nuk ka qenë as pak e nevojshme, në fund fundit unë kam pas gjendjen time mendore më përpara, se pasi ndodhi episodi me Endrin dhe ndodhi gjithajo, ke pasur ndoshta një fazë Instagram im ka qenë i mbushur gjatë gjithë kohës. Vetëm çuna, vetëm djem dhe më thonin, ç'është problem ke ti me gate edhe sikur ti je ai, shara nga më të ndryshme. Po, gjatë gjithë kohës, vdekësh mua aty. Edhe nuk është se u mërzita shumë, thjesht mërzitesha për mendimin e njerëzve që do kishin për mua dhe madje as nuk kam dal, për 2-3 javë nuk dilja fare. Nga shtëpia? Jo, fare. Për zotin, ose dilja ndonjëherë shumë me kapelën kokës së doja, se më duket sikur kisha bërë një gabim. Ndoshta unë nxitova në takim, por që të mbushën ndonjëherë kupa edhe hedh aty ku nuk duhet. Por që ishte vendimi më i duhur, nuk e vazhdoja dot më. E kuptoj. Sigur a kisha vazhduar do kishte plasë një skandal tjetër, kështu që më mirë me aq. Tani, përgjithsisht personazhet që ikin nga i program dhe nuk ndahen mirë, thonë në studion time, apo në studio të tjera televizive, që aty ka skenar, aty ka skenar, aty ka skenar. A ke provat që aty ka skenar? Se, ku di, Olca, për shumë, tisha unë në vendin e Olcës, më të t'hidhe në gjyqë, që si fleti pa baza, e kupton? Dhe im sot, kush ka hyrë dhe ka dalë
nëse ka pas marrëdhënie të këqija, gjithë janë pajtuar, me çfarë fjala. Gjithë janë kthyer prapë aty. Unë për vete, unë nuk kova të jap asnjërim, sepse s'kam pse të jap asnjërim. Mhm. Fund-fundit dash mendimin tim, jam njëri i lirë, mund ta konsideroj takimin tim si dua vet. Mhm. Nëse dikush do kishte pas prova për skenar aty, patjetër që do kishte nxerr. Ti thua s'kam pasur? Nuk ka pas asnjë. Asti nuk e? Unë nuk kam prova që aty ka skenar drejt për drejt nga ana e Olsës. Por që nëse unë e thash, nëse ata shohin diçka të lëvërdishme midis një djali dhe një vajze aty, nëse ata pëlqejnë nga publiku, patjetër që mundohen të shtyjnë bashkë. E kuptoj. Ada, siç ti Ana, siç ti të pëlqen të thërrasin, domethënë, dhe jo siç u prezantove fillim në program. Por këtë rahu, të ka rahu për në një zemër aty, në thuaj drejtën, edhe sikur sa mbushin shumë mendin këta çuna aty. Ruan me kontakte me to? Ken ndonjë gjë? Flas, jo flas me shumicën. Me për shembull? Për shembull, nëse ne do të detyronim të bënim një lojë të vogël, thera bie të. Sa mesazh në telefon pa. Jo, jo, patjetër se jemi të rubrika Luana Vjollcës këtu, po. Të merrje dikën në telefon, për shembull, të thojë që shikoj se unë nuk ta shpreha dot në program, po të dua, më vija voçë dhe ne ta dëgjoni këtë. Ai, kjo nuk do ndodhte, se unë u kam thënë gjithë çunave aty që si u kam qef, kështu që. Po pikërisht fa, kjo mund të jesh interesante, që mund të marrësh tani në celular, nëse ke numrin ndonjëri prej tyre. Unë dhe mund të thuash që unë kam pasur ndjenja për ty, pas ta kam shprehur kurrë, mund ta bënim ne këtë sonte? Dhe është interesante, sa jeti, ta bëjmë pak më interesante për publikun, është çështja. Ha? Po tentojmë një herë. Kë mund të merrje? Ha, hap një herë celularin nuk ka tjetër. Nuk, prit, të them një gjë, un kam pas që më pyetja kam pas një herë në pëlqim, kur kam hyrë në fillim, mendoja domethënë që dolën takim parë me Bledin, duhet djali kulturuar, është djali. Bledi nga Maqedonia. Po, është djali kulturuar. Domethënë, ishte ai djali që një çdo vajzë donte të dilte në takim. Kur dola unë pastaj, e pash që ishte fokusuar në vëndet tjera, edhe nuk e shtyna më që të bëja takime e gjëra me të. Si që ka thënë, ka qënë dhe Endri që e vinte në pagja gjithë kohës që Ana më ka qef. E ka thënë me mira herë në emision, që Ana vdes për mua, për që si shte e vërtet. Por kur kam hyrë në fillim, interesim, ka qënë Endri dhe Bledi. Po mirë, pra, na e merr njërin sonte në telefon se s'ka rënë akoma. Me Endrin nuk flas, jam këtu. Me kënu flet? Me Endrin. A është ky djali që i the ashtu? Po, është zgjuar në takim. Po, ku ti unë dikë tjetër? Dhe thuaj pastaj që më detyruan të bëja një lojë. Mendoj se është njëri që më marr ndonjë shumë të mira. Aha. Me Markon më marr ndonjë shumë të mira. Okej, mund ta marrim në Markon sonte në telefon. Ta marr, okej. Mund ta marrim në WhatsApp? Po ku të duash merë, se okay. Zbesë se ka rënë në gjumë tani, se për mja sotë nuk flekaj shumë herët, shu që ti do i thuash që dëgjo unë kam pasur ndjenja për ty, po kur nuk ta kam shprehur dhe është momenti duhur, thuaj. Dhe okay. Pas taj mbyllja, mos i jep sjarime dhe do të shkruaj dhe sjaroja që ishte reng nga ekspulsi. Okay. Marko. Alo, si e? Dua të them diçka. Diçka më thuaj. Okej. Okay. Më falë se kam pak emocione. Diem, nuk e di, po mendoj se duat të shprehem sot, pra ndaj po të marrë në telefon. Folje. Qite. Gjithë kohës që kam qenë në emision, mendoj se kam pas një ndjenjë ndaj teje. Kaq. Diltem. Kaq më kisha një ndjenjë ndaj teje. Ora, ti së më gjënë që atë themë në ty, ora kam ndjenja për ty. Po, gjithë lagja kam ndjenja për mu, po, falë, që kishte, falë, mori molli për mu, do t'alë pim kafe. Do flasim pastaj, okej? Mirë, flasim pastaj. Okej, qau zemë. Diku. Ta them pastaj. Okej, ciao tema. Okej, ciao. Sa i turshëm edhe sa e pabesueshme kjo gjë tek Marko. Marko është jo për tamburr, por është njeriu më i mirë që kam njoftë aty. Okej.
Ok, ndoshtë alin diçka vërte, po loj, si loj, izin gjërat mire, përshëndesim shumë Margon, urej mos mërzitet kur t'ja thuash, kalojmë tek disa pyetet e tjera. Okay. Beson tek dashuria e Alvisës dhe si ka djali të bashkimi? Po. Unë gjithmonë, që ku kam qenë në emision, ke parasysh që kishim atë gjë nga jashtë, mos është e fake, mos është kështu, por që ku isha në emision, edhe unë u bëra konfuze. Domethënë, kishin diçka që asun se kuptoja dot. Por që gjithmonë kam pas parë kimi midis atyre dyve dhe unë... Në fakt, duket se publiku i pëlqen dhe beson të këtë dashuria atyre. Po, mund duket absurde, mund të duket absurde, po unë besoj të ata. Okej. Kam besuar gjithmonë. Më vjen mirë. Me ndihmën e regjisë do të na shfaqen tre foto personazhesh kryesorët nga përputhen që ne njohim dhe ti Ana do zgjedhësh dhe me një efekt sound effect pasaj që do të na shoqëroj djali audios do zgjedhësh nëse për shembull Arjan Konomin nëse do të jepje dashuri për gjithçka ka kaluar aty apo një kështu ekzekutim në thonjza domethënë do dëshiroj të gjuaje me kallash Arjan Konomi për mendimin tim, ka qenë mbështetësi më i madh që kur kam hyrë aty. Më ka mbështet opinionin gjithçka, edhe më kundërshtonte, por kur ishte gjë e duhur. Dhe mendoj se do jepja shumë dashuri Arjan Konomit. Dashuri, mirë. Ku ke muzikën që ta... Për te asaj që duket është shumë njëri. Okej. Kalojmë tek ndoshta prezantuesja më e komentuar sot për sot në mediat shqiptare, apo ndoshta tek autorja e programit, okay. Bora. Bora Zemani, King, Queen, siç thotë edhe stresi me 1 milion ndjekës, më e komentuar sot për sot, fituesa Big Brother, kështu e konsideroj. Çfarë do t'i bëje Borës, si do e qëlloje? Jo, apo dashuri për Borën? Aq sa kam njohur në Borën, një muaj e gjysmë sa nejta, më është duko shumë e mirë, shumë e dashur, mendoj se e meriton gjithë respektin edhe gjithë shkaj që ka marrë deri më sot. Okej. Që mendoj që deri shumë dashuri. Dashuri për Borën. Jemi edhe në sezonin e Borës. Okej. Këtu më duket do ketë. Do ketë luftë. Olca Muhamedi, çfarë do t'i bëje ti Olcës? Shiko, unë falë zotit s'kam pas asnjë lloj debati me Olsen, sepse në fundit Olsa ka dhe një mundësi, pavarësisht çdo përfitimi që marrin ata, t'i jep një mundësi që jo shumë njerëz e kanë, ndaj nuk kam asnjë lloj ndjenje që mund t'i bëja diçka Olsës, kështu. E respektoj shumë, është shumë femër punëtore, ka arrit gjithçka me mund dhe me djerës, patjetër, por që kam ndjenja neutrale ndaj Olsës. Do i gjuhem? Jo, do i gjuhem. Hajt, të gjuhem? Mos të gjuhem, jo. Po, se gjuhet e mas njerit? Po, gjithë po e gjuhem Olsen sot këtë dit, qa do i gjuhem dhe ne? Po, hajt më plasja, regjia. Okej. Me që nuk e bëri, bëjmë shaka e, përshëndesim Muhametin Olsen, dhe më thonë. Mirë, këshu, si do vazhdoj jetë ajote, do bësh dhe ti keng, si që kam bërë gjithë të to, do bësh në i keng ti? Jo, nëse bëj këngë, unë ditë këndoj. Aha, do futësh Big Brother për shumë, si që bëjtë të tjerë? Jo, jo. Do shkosh të këtë djelë të javësh opinionës dhe javësh të të tjerë? Jo, jo, se besoj. Jo, qëfar do bësh të mjetën të ndë? O, mendoj se... Hajde, ndoshtë të këti nga ora, se mirë, ka bënë dhe bështë, bënë e emision. Dhe, mendoj, dhe, mendoj. Mendoj se në këto momente duhet të fokusohem të thjeshtë jeta private, nga që kur hyra në program... E që bënë jetën e private? Gjatë lëzeqë. Kur hyra në program, e lashë shumë pas dore dhe du që të t'i fokusohem asaj. Kënë dhe një? Kam dhe një, që është këpytje. A këshu pra, si që themi, si që flisim e shoqit në përdiqme, a kena një zemra? Kena një zemra. Në dhe je dashuruar, të avem këshu pytje profesionale. A jam e dashuruar. A je në një mardhënje. Duke këtyre pytje për pytje, është në stil. Unë jam e dashuruar. Këtë dikë? Për e sa ka është? Kaca. Për shumë? Për shumë, mund të ketë ca. Po, pa ca? Ca, pas edhe para. E ke pasu që dhe para përputhen dhe pas përputhen? Varë, që gjëja ka ndryshu edhe në atë kohë. Oke, do mund t'i shkëputur pak në periun përputhen. E shef,
O, njerëz, ju që shihni për puthem, çfarë bëjnë të njerëz, domethënë se bëj shaka. Giovanna, këto pra janë ato planet që ti do të bësh, nuk e di nëse ke ndonjë gjë tjetër për sqaruar për publikun me në lidhje me gjithë eksperiencën tënde aty. Ke ndonjë gjë që i ke ngelur borxh publikut për ta sqaruar? Mendoj thjesht dua të falenderoj gjithë njerëzit që më kanë mbështet, sepse është shumë e vështirë të marrësh një personazh të ri edhe ta mbështesësh. Ke edhe ca që thjesht mundohen që të kapin me anët me ato pikat e këqija, gjëra që ke marrë aty, debatet e mia, por që mua nuk është se më intereson shumë kjo. E kuptoj. Sepse nuk duhet më interesoj, s'ka pse. Por që dua që unë të jem ajo që kam qenë gjithmonë. Nuk jam ai personazh negativ. S'kam hyrë aty për të bërë luftë, për të bërë skandale. Nëse do doja të bëja skandale do kisha nejt më gjatë. Nuk do dilja. Kaq, thjesht do ta dinë që s'jam ai personazh i keq. Ok, unë uroj shumë ta kesh juar intervistën sonte në Expuls, bashkë do të themi njerëzve natën e mirë dhe të vazhdojnë të shojnë Expuls. Unë e di që ju çdo të shtun dilni dhe deri në orën 11 pini, po para sa orës 11 stacioni vetëm dhe destinacioni juaj i preferuar është Expulsi tashmë prej më shumë se një viti. Faleminderit dhe dashur që ishim program. Faleminderit juve për festën. Faleminderit dhe gjithë stafit, faleminderit ju që na ndiqni, bashkë do shihemi të shtunën tjetër, deri atëherë, natën e mirë.